Po do të presim se cili do të jetë vendimi i gjykatës. Shohim të tjera zhvillime. Ish-ministri kroat i punëve të jashtme dhe atyre europiane, Miro Kovac, thotë se qeveria aktuale në Mal të zi ndryshe nga ajo e mëparshmja, të cilën ai e quan pro Mali zi, mbron krimin e marrëdhënieve ekskluzive mes Malit të zi dhe Serbisë dhe nuk tregon entuziazëm për ndërsimin ekzistues në NATO. Në një intervistë për Pobjeda, politikani dhe historiani thotë se gjatë procesit të negociatave është mirë që të ketë sa më shumë miq brenda bashkimit evropian, por thekson se Mali i Zi nuk i intereson kjo. Ndjej një lloj indiferentizmi ndaj Kroacisë. Kovac, duke folur për përhapjen e botës serbe në Mal të Zi, thotë se nuk fshihet më dhe se Mali i Zi është trofeu më i fundit i këtij koncepti. Jo vetëm që po punohet, por Mali i Zi është trofeu më i fundit dhe më i madh i realizimit të konceptit të botës serbe. Në fund të fundit, as që fshihet më. Mjafton të ndiqni gazetat kryesore publike në Serbi dhe Mal të Zi, thekson ai.